Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Fogradec dhe devolvën arrestimin në flagrancë së shtetasve. GÇ, 34 vjeç, banues në Çerav, Fogradec, dhe KK, 44 vjeç, banues në Bilisht, devolv, pasi dyshohen se kanë ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj familjarëve të tyre. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorive të rrethave gjyqësore, Fogradec dhe Korçë, për veprimet të mëtejshme hetimore.